të nderuar deputet, bazuar në përcaktimet e nënit 104 të ligjit për organizimin dhe funksionimin e prokurorisë në Republikën e Shqipërisë, është përgatitur raporti me veprimtarinë e prokurorisë posaçme gjatë vitit 2021. Në raport paraqiten treguesit e punës, gjendja e kriminalitetit sipas jurisdiksionit përkatës dhe historia e veprimtarisë së strukturës. Prokuroria posaçme ka ushtruar funksionet e saj bazuar në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, konventat ndërkombëtare të ratifikuara me ligj, kodin penal, kodin e procedurës penale dhe aktet e tjera ligjore dhe nënligjore në fuqi. Gjithashtu nga SPAK janë mbajtur parasysh rezoluta Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, rekomandimet prioritare të Këshillit të Ministrave, si dhe prioritetet e shtetit shqiptar në kuadër të procesit të integrimit evropian. Gjatë vitit 2021, Prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka patur një rol mjaft aktiv. Institucioni ka ardhur duke u konsoliduar në mënyrë të vazhdueshme dhe duke dhënë rezultate konkrete të dukshme në ushtrimin e mjekes penale kundër korrupsionit, krimit të organizuar, pastrimit parave, abuzimit në fondet publike dhe hetimeve pasurore për sekuestrimin dhe konfiskimin e aseteve kriminale. Rezultatet janë rritur falë për kushtimin maksimal të prokurorëve, hetuesve të BKS dhe stafit administrativ pështetës në punën e tyre. Janë marrë masat e duhura për rritjen e rolit aktiv të prokurorit në hetimin paraprak, në funksion të shtimit të hetimeve të filluar kryesisht nga vetë organi i prokurorisë, si dhe në hetim të rritjes së efektivitetit të punës së prokurorëve në seancat gjyqësore. Në çdo rast janë marrë masat për garantimin e pavarësisë dhe përgjegjshmërisë së prokurorit në mënyrë që të rritet efektiviteti i ushtrimit mjekes penale, duke garantuar njëkohësisht respektimin e drejtave të njerëzit. Prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, duke vlerësuar faktin se ushtrimi me efektivitet i ndjekjes penale brenda kompetencave që ajo ka, mund të realizohet vetëm në bashkëpunim të ngushtë me institucionet e tjera ligjzbatuese brenda vendit, ka pasur si objektiv dhe ka realizuar bashkëpunim të ngushtë me prokurinë e përgjithshme, drejtorinë e përgjithshme për policinë e shtetit, drejtorinë e përgjithshme për ndalimin e pastrimit të parave, shërbimin për çështjet e brendshme dhe ankesat në Ministrinë e Brendshme, shërbimin informativ shtetëror, kontrollin e lartë shtetit, inspektorin e lartë drejtësisë si dhe institucionet e tjera ligjzbatuese. Prioritet tjetër i rëndësishëm i punës së prokurorisë posaçme gjatë vitit 2021 ka qenë konsolidimi dhe rritja e bashkëpunimit me autoritetet e huaja që veprojnë në fushën e luftës kundër krimit të organizuar, korrupsionit, pastrimit të parave dhe terrorizmit. Janë mbajtur kontakte të vazhdueshme dhe efektive me autoritetet homologe italiane, amerikane, gjermane, holandeze, belge, angleze, franceze, me strukturat e tilla si Eurojust, Europol e tjerë. Si rezultat janë regjistruar procedime penale të shumta, janë kryer hetime të përbashkëta dhe janë kryer aksione të përbashkëta në goditjen e aktivitetit kriminal të organizuar dhe mashtrierë ndërkombëtare. Në prokurinë e posaçme për vitin 2021 kanë ushtruar funksionin 15 prokurorë. Bazuar në përcaktimet e nënit 40 paragrafit 2, dispozita kalimtare të ligjit për organizimin dhe funksionimin e policisë gjyqësore, kanë ushtruar gjithashtu funksionin pranë prokurisë posaçme 13 oficerë të policisë gjyqësore të seksionit të policisë të ish-prokurorisë për krime të rënda nga janari deri në gusht të vitit 2021. Në shtator të vitit 2021 kanë filluar detyrën 28 hetues të Byrosë Kombëtare të hetimit. Gjatë vitit 2021 në prokurinë e posaçme kanë ushtruar funksionet e tyre mbështetëse dhe staf administrativ për 54 punojësish me emrim dhe një pjesë me kontratë. Në lidhje me zbatimin e rekomandimeve të rezolutës së Kuvendit dhe rekomandimeve prioritare të Këshillit të Ministrave. Gjatë vitit 2021 prokuroria posaçme në funksion të kryes me fitet të detyrave së saj kushtetuese dhe ligjore ka vlerësuar dhe implementuar rekomandimet e Kuvendit të Shqipërisë të dhëna nëpërmjet rezolutës për vlerësimin e veprimtarisë së prokurorisë për vitin 2020, e miratuar në seancën plenare të datës 14/6/2021. Në këtë rezolutë janë adresuar dhe rekomandime për të cilat është kërkuar bashkëndim, bashkëpunim dhe ushtrimi funksioneve edhe nga prokuroria posaçme. Në lidhje me rekomandimin të merren masa për rritjen e rolit aktiv të prokurorit në hetimin paraprak, gjatë vitit 2021 nga ana e prokurorisë posaçme dhe kemi të organizuar janë filluar kryesisht 15 procedime penale ose rreth 5% të totalit të procedimeve të regjistruar për këtë vit. Në lidhje me rekomandimin të rritjeve me tej eficiencës së veprimtarisë ndërinstitucionale dhe efektivitetit në hetimet në mjekes penale, të pastrimit të produkteve të veprës penale, financimit të terrorizmit dhe hetimeve pasurore për sekuestrimin dhe konfiskimin e aseteve në vijim të zbatimit të planit veprimit të grupit të shqyrtimit FATF. Gjatë vitit 2021 prokuroria posaçme kundër ka patur një rol mjaft aktiv si institucion kontribus dhe raportues në zbatim të planit të veprimit të grupit të shërtimit të bashkëpunimit ndërkombëtar. Në lidhje me veprën penale të pastrimit të produkteve të veprës penale, duhet theksuar se kjo vepër e parashikuar nga nëni 287 i Kodit Penal nuk është në kompetencë lëndore të hetimit të prokurorisë posaçme, sipas parashikimeve të nëni 75A të Kodit Procedurës. Kjo veprë penale hetohet nga prokuroria posaçme vetëm kur kryhet nga grupi strukturuar kriminal, organizata kriminale, organizata terroriste dhe banda armatosura, ose nga subjektet e posaçme sipas parashikimeve të nënit 75A. Gjatë vitit 2021 janë regjistruar 15 procedime penale ku përfshihet hetimi edhe i veprës penale të pastrimit të produkteve të veprës penale. Janë hetuar 25 persona. Janë përfunduar dhe dërguar për gjykim 3 procedime penale me 7 pandehur, ndërkohë janë dënuar 11 pandehur
duke deklaruar fajtor nga gjykata, si dhe janë konfiskuar produktet e veprës penale, pasuritë luajtshme dhe paluajtshme me vlerë mbi 70 milionë euro. Në lidhje me hetimet pasurore për sekuestrimin dhe konfiskimin e aseteve kriminale, gjatë vitit 2021, Prokuroria e Posaçme ka vepruar në tre drejtime kryesore për të realizuar këtë objektiv. Në zbatim të ligjit për parandalimin dhe goditjen e krimit të organizuar, trafikimit, korrupsionit dhe krimeve të tjera në bretëmasë përndaluese kundër pasurisë, ashtu quajtur ligj antimafia, gjatë vitit 2021 janë verifikuar 316 materiale pasurore, janë paraqitur janë miratuar nga gjykata 14 kërkesa për sekuestrim pasurish, gjithashtu janë paraqitur 4 kërkesa për konfiskim pasurish. Në zbatim të aktit normativ numër 1 datë 31/1/2020, quajtur OFL, gjatë vitit 2021, Prokuroria e Posaçme ka paraqitur në gjykatë 25 kërkesa për sekuestrim pasurie dhe 72 kërkesa për konfiskim të pasurive të ndryshme. Në zbatim të dispozitave të kodit penal dhe kodit procedurës penale, sekuestrimi dhe konfiskim në proces penal, për gjatë vitit 2021, nga Prokuroria e Posaçme është kërkuar në 4 raste sekuestrim në proces penal, kërkesat të cilat të gjithë janë pranuar nga gjykata shkallës së parë, dhe gjithashtu një rast sekuestrimi është vendosur vetë nga prokurorët bazuar në kompetencat që i jep ligji. Po kështu, janë dhënë 4 vendime konfiskimi, të gjitha për pasuri të vënë nga të pandehur të dënuar për pastrim parash. Pasuritë konfiskuara kanë qenë të lloje të ndryshme, duke përfshirë automjete, sipërfaqe tokë dhe vlerat monetare. Totali i pasurive të konfiskuara të kaluar në favor të shtetit është mbi 70 milionë euro. Në lidhje me rekomandimin të forcohet kapacitetin institucional për rritjen e eficiencës së veprimtarisë administrative të prokurorisë dhe veprimtarisë së prokurorëve dhe policisë gjyqësore, në Prokurinë e Posaçme që nga momenti i krijimit të saj, në dhjetor të vitit 2019, nuk ka pasur faktikisht problematika që lidhet me ulin e numrit prokurorëve për shkak të procesit kalimtar të rivlerësimit, sepse të gjithë prokurorët janë me veting të kaluar të formës së prerë. Gjithsesi, në Prokurinë e Posaçme, për gjatë vitit 2021, u konstatua mosplotësimi numrit të miratuar nga Kuvendi për prokurorët, pra 20. Gjatë këtij viti kanë qenë në detyrë 15 prokurorë të posaçëm, ndërsa në fund të dhjetorit 2021, Këshilli i Lartë i Prokurisë emëroi dhe 2 prokurorë të tjerë, të cilët faktikisht kanë filluar punë në janar të vitit 2021, duke quar në 17 numrin e prokurorëve që aktualisht ushtojnë funksionet në Prokuria e Posaçme. Në lidhje me rekomandimin të standardizohen procedurat e funksionimit nga pikpamja administrative për unifikimin e volumit punës në normalizimin e veprimtarisë në prokurinë për përgatitje si udhëzimi për përcaktimin e volumit punës, për sa i përket Prokurisë së Posaçme, shpëndarja e materialeve timore bëhet nga drejtuesi i prokurisë nëpërmjet shortit manual në kushtet e transparencës së plotë, me qëllim shpëndarjen e drejtë të ngarkesës së punës, gjithashtu bazuar në përcaktimet e ligjit për organizimin dhe funksionimin e institucioneve për luftuar korrupsionin, nëni 15.1/B, drejtuesi i prokurisë posaçme ka të drejtë të bëjë ndarjen e çështjeve bazuar në specializimin përkatës të prokurorëve. Janë kombinuar të dy metodat për të realizuar një ndarje sa më eficiente. Në lidhje me rekomandimin të evidentohen shqetësimet dhe vështirësitë që asin prokurorët dhe oficerët e policisë gjyqësore lidhur me kuptimin e zbatimit të dispozitave të reja të ligjit penal dhe procedural penal, gjatë vitit 2021 Prokuria e Posaçme ka qenë pjesëmarrëse prokurorët dhe hetuesit në trajnimin vazhdues të organizuar nga shkolla e magjistraturës, gjithashtu kanë ndjekur kurse trajnimi të organizuar nga struktura bashkëpunuese të huaja si Citap, Pameka, Euralios dhe me organizmat e tjerë që kanë organizuar trajnime të qëndrueshme. Duhet thënë dhe theksuar që bashkëpunimi i Prokurisë Posaçme me misione që asistojnë prokurinë si OVDAP, ISITAP, ORES dhe PAMEKA është i qëndrueshëm, i konsoliduar dhe gjithmonë në rritje dhe më efikas. Në lidhje me rekomandimin të forcohet bashkëpunimi, koordinimi dhe roli monitorues i prokurisë për të siguruar mirë funksionimin e sistemit në përputhje me parashikimit ligjore, duke vënë theksin tek rritja e bashkëpunimit me Inspektoratin e Lartë të Drejtësisë dhe KLP-së. Gjatë vitit 2021 Prokuria e Posaçme me Inspektoratin e Lartë të Drejtësisë dhe KLP-në ka qenë shumë efektiv. Kjo ka konstituar në dhënien në kohë reale të informacioneve të kërkuara nga ana e tyre dhe që lidhen me verifikimin e subjekteve për të cilën kryen verifikime për shkeljet e natyrës disiplinore apo për ngritjen e detyrë nga Këshilli i Lartë i Prokurisë. Nga ana tjetër, edhe për prokurorët e Prokurisë Posaçme, mbi bazën e ankesave që janë bërë, janë kryer verifikime nga Inspektori i Lartë i Drejtësisë, por nuk ka rezultuar në asnjë rast një fillim procedimi disiplinor. Në lidhje me rekomandimin të merren hapa konkret në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë dhe institucionet e tjera për të filluar krijimin e sistemit unik të mbledhjes së përpunimit dhe statistikave, gjatë vitit 2021, përfaqësues të Prokurisë së Posaçme kanë qenë pjesëmarrës aktiv në grupet e punës me qëllim krijimin e sistemit të unifikuar të mbledhjes, përpunimit dhe publikimit të statistikave të kriminalitetit bazuar në standardet ndërkombëtare. Gjithashtu në mënyrë të vazhdueshme kemi shkëmbyer informacione statistikore me Prokurinë e Përgjithshme apo me strukturat e tjera për nevojat e plotësimit të këtij rekomandimi.
Në lidhje me rekomandimin për shpëtoi puna e nisur për identifikimin e problemeve me sistemin e menaxhimit të çështjeve, Prokuria Posaçme si institucion I pavarur nuk është pjesë e sistemit të menaxhimit të çështjeve kamës të prokurorisë që menaxhon prokuria përgjithshme. Por gjatë vitit 2021 është punuar dhe vazhdohet të punohet për ngritjen e një sistemi që do të shërbejë në funksion të menaxhimit të çështjeve në prokurinë posaçme. Për këtë qëllim po punohet duke shfrytzuar burimet e brendshme të financimit, si dhe mbështetjen financiare që po jep ISITA për të realizuar këtë projekt. Në lidhje me rekomandimin të nxjerrë bashkëpunohet ngritja e strukturës hetimore nga policia e shtetit, gjatë vitit 2021 bashkëpunimi I prokurorisë së posaçme me policinë e shtetit dhe sidomos me strukturat qendrore të saj ka qenë në niveleve shumë të larta dhe shumë të kënaqshme. Edhe pse struktura hetimore në prokurinë e posaçme, pra Byroja Kombëtare e Hetimit, filloi funksionimin në muajin gusht të vitit 2021, sërish vlerësojmë se bashkëpunimi me policinë e shtetit është një domosdoshmëri e padiskutueshme në efektivitetin e ndjekjes penale në lidhje me verbat e korrupsionit, kemi të organizuar apo edhe me verbat e tjera. Edhe në vazhdim ky bashkëpunim patjetër do jetë në nivelet maksimale. Po të referohemi rekomandimeve të paraqitura nga Këshilli I Ministrave, janë në 5 drejtime: garantimi I pavarësisë dhe përgjegjshmërisë, lufta kundër korrupsionit, lufta kundër krimit të organizuar, respektimi I drejtave të njerëzit, bashkëpunimi ndërinstitucional. Në lidhje me drejtimin e parë që lidhet me garantimin e pavarësisë së prokurorit, për krah detyrimeve ligjore qartësisht të parashikuara në ligj, gjatë mbledhjeve të prokurorëve të prokurisë posaçme, është vënë theksi në shtimin e rasteve të hetimeve të filluara kryesisht nga vetë prokurorët, si dhe kontrolli efektiv me punën e OPG-ve dhe hetuesve të byrosë. Në lidhje me drejtimin e dytë që lidhet me forcimin e luftës kundër korrupsionit, gjatë vitit 2021 prokuria posaçme ka qenë plotësisht e fokusuar në hetimin, sidomos metoda proaktive të veprave penale në fushën e korrupsionit, sidomos korrupsionit në nivele të larta. Gjatë këtij viti janë kryer hetime të suksesshme, si dhe kanë përfunduar gjykime duke deklaruar fajtor subjekte të cilët kanë ushtruar funksionet e larta shtetërore. Ktu bëhet fjalë për funksionarët të drejtësisë, gjyqtarë, prokurorë të gjitha niveleve, drejtues të lartë të zgjedhur në pushtetin lokal, funksionarë të nivelit të lartë administratës publike e tjerë. Gjatë vitit 2021, duke qenë dhe vit zgjedhor, janë ndjekur me përparësi brenda kompetencës së SPAK materiale mbi ekzistencën e veprave penale të korrupsionit në zgjedhje, duke kryer hetimet e plota të paanshme të shpejta me profesionalizëm dhe me efektivitet në bashkëpunim me gjitha agjencitë e tjera lizbatuese. Në lidhje me drejtimin e tretë që lidhet me forcimin e luftës kundër krimit të organizuar, gjatë vitit 2021 prokuria posaçme ka pasur në fokus forcimin e luftës kundër terrorizmit, krimit të organizuar, krimeve të rënda dhe konsolidimit të rendit të sigurisë publike, si nëpërmjet hetimit të veprave penale dhe personave të implikuar, ashtu edhe nëpërmjet hetimit të veprave ashtu edhe ndaj pasurive të krijuara si rezultati kësaj veprimtarie kriminale. Gjatë këtij viti është rritur bashkëpunimi me agjencitë lizbatuese rajonale dhe ndërkombëtare në funksion të efektivitetit të hetimeve për vepra penale që lidhen sidomos me trafikimin e narkotikëve. Për sa I përket bashkëpunimit ndërkombëtar, I është dhënë prioritet krijimit të skuadrave të përbashkëta hetimore me autoritetet e huaja të drejtësisë nën koordinimin dhe mbështetjen e Rogjast. Janë krijuar 10 skuadra të përbashkëta hetimore me autoritetet e prokurive të vendeve të ndryshme të BE-s. Një nga skuadrat e përbashkëta hetimore, krijuar ndërmjet SPAK dhe prokurisë së Barrit, është vlerësuar nga Eurojust si skuadra hetimore më e suksesshme që është koordinuar nga institucion në vitin 2021. Si institucion raportues dhe kontribues, prokuria posaçme gjatë vitit 2021 është angazhuar në përmbushjen e rekomandimeve të Manival për pastrimin e parave. Në lidhje me drejtimin e katërt, që lidhet me funksionimin e respektimit të drejtave të njerëzit, prokuria posaçme gjatë vitit 2021, bazuar në kompetencat e saj, ka patur në fokus kryerjen e hetimeve të shpejta, efektive dhe në përputhje me parashikimin e kodit të procedurës penale, duke garantuar dhe realizuar të drejtat që ligji u njeh subjekteve të procesit penal. Në drejtimin e 5, që lidhet me forcimin e bashkëpunimit ndërinstitucional, është fokusuar në shkëmbimin e të dhëna, kryerjen e analizave të përbashkëta për rastet referuara me të gjitha agjencitë lizbatuese dhe institucionet kombëtare në funksion të hetimit të specializuar të shpejtë dhe të gjithanshëm të grupeve kriminale me rrezikshmëri të lartë shoqërore dhe lehtësime dhe proaktive që lidhen me verbat penale në fushën e pastrimit të parave. Fokus të veçantë ka pasur edhe me koordinimin ndërinstitucional në lidhje me të dhënat statistikore, sidomos në kuadër të raportimeve që lidhen me procesin e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian. Gjatë vitit 2021 është punuar me intensitet gjithashtu në hetim të ngritjes dhe forcimit kapaciteteve teknike dhe operacionale të SPAK. Prioritet ka qenë vënja në funksionim të plot e zyrës së përgjimeve dhe bërthamës komanduese elektronike, si dhe zbatimi dispozitave ligjore që normojnë përvimtarinë e kësaj zyre. Me qëllim funksionimin normal të bërthamës komanduese elektronike, bazuar në propozimin e prokurisë posaçme, ligjin 47 të vitit 2021 janë bërë disa ndryshime, ndërsa sërish është qartësuar dhe saksuar statusi për specialistët e bërthamës elektronike. Referuar në artikullin 9 të ligjit për organizimin dhe funksionimin e institucioneve për luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar, si dhe në artikullin 23 dispozit kalimtare, të ligjit 96/2017, në muajin 10 të vitit 2019 deri në 24/3/2021, procesi I përgjimit në interes të çështjeve hetimore të ndjekur nga prokuria posaçme është kryer në sektorin e përgjimit të komunikimeve në prokurinë e përgjithshme, ku është
ka qenë në dispozicion një ambient i veçuar zyrë pune me qëllim realizimin e këtij procesi. Me datë 18/3/2021, drejtuesi i prokurorisë posaçme, në zbatim të parashikimeve ligjore, ka njoftuar Këshillin e Lartë Gjyqësor, Këshillin e Lartë Prokurorisë, Prokurorinë e Përgjithshme, si dhe gjithë organet e tjera që kryejnë përgjimin e komunikimit elektronik sipas këtij ligji, se me datë 24/3/2021 fillon funksionimi zyrës së përgjimit dhe përthamës komanduese elektronike në mjediset e prokurorisë posaçme. Gjithashtu, po me datë 18/3, drejtuesi i prokurorisë posaçme i është drejtuar prokurorisë përgjithshme që brenda afatit 10 ditor të merren masa çdo përgjimi autorizuar dhe që është duke u kryer në prokurorinë e përgjithshme për veprat penale në jurisdiksion të prokurisë së posaçme të transferohen në këtë prokurori duke propozuar një procedurë dhe duke miratuar një marrëveshje të përbashkët me prokurorin e përgjithshëm për realizimin e kësaj detyrimi ligjor. Afati i fillimit procedimit i fillimit të përgjimit të numrit aktiv në sistemin e përgjimit të prokurisë së posaçme ka filluar me 24/3 ora 8 të mëngjesit. Po të njëjtën datë në të njëjtën orë është ndërprer në sistemin e prokurisë së përgjithshme. Me datë 18/3 gjithashtu drejtuesi i prokurisë i është drejtuar Prokurisë së përgjithshme i kërkesë në të cilën kërkon të krijojë një ambient i përshtatshëm për dy oficerë të policisë gjyqësore të policisë së shtetit, të cilët do të vazhdonin me përgjimin e numrave të kompanisë One deri në momentin e integrimit të plotë të kësaj kompanie në sistemin tonë të përgjimit, pasi kjo kompani ishte në proces ndryshimi teknologjie. Me datë 1/9/2021 është bërë transferimi i numrave aktiv dhe on në prokurinë e posaçme, duke u shpudur përfundimisht nga sistemi i përgjimit në prokurinë e përgjithshme. Për gjatë vitit 2021, prokuria posaçme ka përdorur metodën e përgjimit për 129 procedime penale. Për periudhën një vjeçare, vlerësohet se janë bërë përpjekje maksimale, duke përballur me sukses volumin më të madh të punës. Ngarkesa ka qenë prezente për arsye se numri i operatorëve ka qenë dukshëm jo në proporcion me volumin e punës. Me datë 1/9, oficerëve të gjysë policisë së shtetit ju bashkua dhe grupi i parë i hetuesve të Byrosë Kombëtare të hetimit, duke ulur ndjeshëm ngarkesën e punës. Trajnimi i hetuesve të BKH-s për sistemin e përgjimit u bën në ambientet e zyrës së përgjimit në dy faza, në muajt maj dhe qershor të vitit 2021. Eksperjenca, profesionalizmi, ndjenja e përgjegjësisë për të kapur në kohë dhe vlerësuar drejt të dhënat dhe përfituar nga interceptimi, në disa raste kanë dhënë rezultate për tej dyshimi që ekzistonte ndaj subjektit të vendosur në përgjim. Mbi të dhënat e interceptimit, jashtë objektit të hetimit, është mundësuar regjistrimi edhe i procedimeve penale kryesisht. Duke qenë se natyra punës në zyrën e përgjimit është dinamike dhe duhet të ndiqet në kohë reale, oficerët e policisë shtetit dhe hetuesit të BKH-s për situata emergjente dhe operacionale, por edhe për shkak të ngarkesës së madhe të punës, kanë qëndruar në punë gjatë orarit. Gjithashtu, një drejtim tjetër që duhet të theksoj është ngritja e sektorit të ekspertizës, i cili ka filluar aktivitetin në prokurinë e posaçme me datë 16 janar 2021. Gjatë periudhës janar-gusht është punuar për vënien në funksion të sektorit, është hartuar projekti dhe zhvilluar procedurat për blerjen e pajisjeve dhe programe ekzaminuese. Me datë 10/2/2021, kemi marrë nga Agjencia e Administrimit të Pasurive të Sekuestruara të Konfiskuara një fond për rreth 3 milionë lekësh për realizimin e këtij projekti. Po kështu, gjatë gjithë kësaj periudhe, ekspertët e sektorit kanë asistuar prokurorët, oficerët e policisë gjyqësore dhe hetuesat e BKH-s në veprime të ndryshme procedurale që lidhen me provat digjitale, si dhe kanë trajnuar një pjesë të mirë të stafit të BKH-s. Duke filluar nga muaji shtator, sektori ka filluar të pranojë vendimet e para të ekspertimit, po gjatë këtij muaji u sigurua pjesa kryesore e pajisjeve dhe programe ekzaminuese si rezultat i projektit të sipërmbërmendur, si dhe disa donacioneve të misionit i CITAP. Gjatë vitit 2021 është realizuar dhe përzgjedhja e koordinatorit për marrëdhëniet me mediat, një procedurë transparente e zgjedhur nëpërmjet konkurrimit të hapur dhe duke filluar nga muaji shtator 2021 është ngritur dhe koordinatorëve si dhe është krijuar dhe programi i transparencës. Një drejtim të tjetër ka qenë Drejtoria e Teknologjisë dhe Informacionit, e cila ka funksionuar me qëllim të mbështetjes së strukturës së prokurorëve dhe stafit administrativ për krijimin e një mjedisi sa më të përshtatshëm pune dhe efektiv. Është ndërtuar një infrastrukturë informatike moderne, data center e ri sipas parametrave teknik, rrjete me shpejtësi të lartë transmetimi, si dhe sistemi kontrolli dhe sigurie për të garantuar sigurinë maksimale të institucionit. Deri tani është ngritur një infrastrukturë hardware moderne brenda godinës, e cila ju shërben punojësve për realizimin e punës të përditshme, si dhe është ngritur një sistem domain kontrolli dhe sistemi postës elektronike zyrtare. Në këtë drejtim, gjithashtu është realizuar lidhja me fibër optike me prokurinë e përgjithshme, policinë e shtetit, me Agjencinë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit, ndërmjet të cilave është marrë dhe sistemet realizuar aksesimin në gjitha sistemet elektronike dhe databazat shtetërore. Përveç këtyre veprimtarive, në atë vitin 2021, një kohë të konsiderueshme të punës së prokurorëve dhe të strukturës ka konsumuar veprimtaria e Komisionit të Përzgjedhjes së Hetuesve të BKR-s. Struktura e posaçme shpalli njoftimin për konkurs hetues të BKR-s për 32 vende në fillim të vitit 2021,
Rezultoi se aplikuan 572, pasi u përdoran të gjitha fazat e konkurimit, duke përfshirë dhe vetimin, në përfundim u zgjodhën 32 hetues, të cilët në vitin 2022 tashmë kanë filluar punë në prokurinë e posaçme. Përveç kësaj, ka funksionuar dhe Komisioni Posaçëm i Verifikimit Pasurisë dhe Pasurtisë së Figurës, i cili ka realizuar gjitha verifikimet e nevojshme për të gjithë kandidatet për hetues të Byrosë Kombëtare të Hetimit, për gjithë personelin administrativ të Prokurisë së Posaçme dhe të Gjykatëve të Posaçme, duke marrë dhe kjo një kohë konsiderueshme pune në pjesën e aktivitetit të prokurive. Të nderuar deputet, në mënyrë të përmbledhur, këto ishin pak a shumë disa tregues apo parametrat e punës së prokurisë së posaçme. Raporti i detajuar me të gjitha dhënat statistikore është paraqitur në kohën e dur, është analizuar në Komisionin e Ligjeve dhe besoj me këtë unë mbyll raportimin për sot. Nëse do ketë pyetje, nuk e di si do funksionojë.